Fondacioni Fëmijëve Shqiptar ka si objektiv të ndihmojë fëmijët kudo e kushdo qofshin. Aktiviteti i tij është rritur me kalimin e viteve sikurse edhe sfidat janë shtuar. Fondacioni përveç ndihmës ekonomike të fëmijëve në nevojë, ka zgjeruar aktivitetin e tij në trajtimin e problemeve më të vështira dhe më të mëdha të fëmijëve. Gjithashtu fondacioni përveç ndihmës direkte për çdo fëmijë, ka marrë një rol të rëndësishëm edhe në kërkimin shkencor, trajnimin, fushat ndërgjegjësimi e të tjerë. Mbi 40 fëmijë nga e gjithë Shqipëria janë dërguar jashtë shtetit për trajtim mjekësor dhe operacione për sëmundje nga më të rëndat. Rreth 15 fëmijëve janë siguruar nga fondacioni mjekime të cilat kanë qenë tepër të shtrenjta për të përballuar nga familjarët e fëmijëve të smur. Ndërkaq, në vitin 2008 nis projekti Buzëqeshje e Re për Tiranën, i cili vazhdon me sukses në bashkëpunim të ngushtë me Spitalin e Kirurgjisë Plastike dhe Estetike në Torino. Ky projekt po zgjerohet edhe më shumë me raste të tjera të fëmijëve me probleme, të cilët do të trajtohen në këtë spital. Nuk e prisja të duke shaka që originale. Falenderoj shumë dhe na e ka marrë për si për mi fjalë fondacioni. Falenderoj edhe punojësit e fondacionit. Falenderoj gjithë që më dhani këtë përpërojë të mirë. Falenderoj edhe profesor Bokiotin që bërit mundur operacionin. Mbi 60 bursa sutimi me ndihmën e Fondacionit të Fëmijëve Shqiptar janë dhënë për fëmijë jetim nga qytete të ndryshme, të cilët kanë filluar studimet në shkolla dhe universitete private në degë si juridik, psikologji, gazetari, infermeri, farmaci, ekonomike e shkenca politike. Vinë nga qyteti Bulqizës. Këtë degë ose për këtë bursë që më dha, dua të falenderoj zonjën Berisha me fondacionin e saj fëmijë shqiptar, që arriti të më bëjë një ëndër realitet. Uroj që t'ja shpërblej një ditë me rezultate sa më të mira. Një nga objektivet kryesore të fondacionit është mbështetja e kategorive më në nevojë të popullatës më së pari për grup moshat e fëmijëve, promovimi i talenteve dhe vlerave të fëmijëve me rezultate të larta në shkollë, pa lënë më një anë edhe moshën e tretë, duke ju siguruar ndihmë të shumëllojshme. Vetëm gjatë vitit 2010 janë ndihmuar mbi 40 persona me karroca invalidi nga qytete të ndryshme të vendit. Fondacioni ka vizituar dhe ndihmuar mbi 15 qendra zhvillimi të fëmijëve me nevoja speciale. Gjithashtu, fondacioni ka qenë i pranishëm në të gjitha spitalet e zonave më të thella të vendit, duke dhënë elektrokardiograme, ekografi, inkubator, televizor për dhomat e fëmijëve të cilët vuajnë nga talasemia. Me rastin e fillimit të vitit ri shkollor dhe festave të ndryshme, fondacioni ka qenë pranxhësve të shkollave në Gram, Shrubik, Thuman, Fier, Korç, Elbasan, Vlorë, duke u dhuruar fëmijëve pajisje shkollore. Nisma Pedalo për jetën ka qenë pranxhësve të talentuar dhe me rezultate të larta, duke u dhënë atyre bicikleta dhe pako me dhurata. Fondacioni ka vizituar mbi 15 jetimore në Korç, Shkodër, Vlorë, Tiranë, Kavaj dhe Pogradec, ku për fëmijët e këtyre jetimoreve janë dhënë dhurata, janë hapur biblioteka me libra për fëmijë. Fondacioni ka ndihmuar rreth 40 familje trinjak e katënjak në të gjithë Shqipërinë. Në vitin 2007, me ndihmën e biznesit vendas, u rikonstruktua plotësisht qendra rajonale e grumbullimit dhe transfuzionit të gjakut në Lushnjë. Kjo qendër shërben për të ndihmuar të gjithë fëmijët që kanë nevojë për transfuzion gjaku dhe mbulon jo vetëm qytetin e Lushnjës, por të gjithë qarkun. Vëmendja e fondacionit për talasemin dhe qendrë vion dhe në vitin 2009, vit në të cilin kjo qendër është pajisur me aparatura mjekësore nga më bashkohoret, është trajnuar stafi mjekësor dhe tashmë kjo qendër funksionon me kapacitet të plotë.
Fëmijët dhe familjet e prekura nga autizmi kanë qenë në fokusin kryesor të fondacionit në dy vitet e fundit. Aktivitetet të shumta janë organizuar për të ndihmuar këto fëmijë si në plan afatshkurtur, ashtu edhe afatgjatë. Fondacioni për të ndërgjegjësuar shoqërinë shqiptare për problematikat dhe nevojat e fëmijëve me autizëm ka organizuar fushata sensibilizuese nëpërmjet spoteve dhe dokumentarëve televiziv, postera dhe materiale të tjera informuese. Në kuadër të ndërgjegjësimit ndërkombëtar, fondacioni ka marrë pjesë në shumë takime të rëndësishme si në Luksemburg, Budapest, New York dhe Washington. Dy konferenca ndërkombëtare janë organizuar nga fondacioni në Tiranë mbi kërkimet më të fundit shkencore për autizmin, si dhe për të trajnuar specialistët shqiptar mbi metodat bashkohore në drejtim të vlerësimit dhe trajtimit. Gjithashtu fondacioni është iniciatore për hartimin e strategjisë kombëtare të autizmit, strategji e cila është duke u hartuar në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe ekspertë huaj. Në drejtim të shërbimeve, fondacioni ka nisur ngritjen e një rriti kombëtar qendrash për trajtimin e autizmit. Më 1 qershor të vitit 2009 është ngritur me ndihmën e biznesit Qendra Fluturo për Jetën, e cila në një vit e gjysmë ka vlerësuar dhe diagnostikuar mbi 350 fëmijë dhe trajton aktualisht mbi 35 fëmijë në ditë. Shumë janë bërë në këto vite, por shumë kemi përpara për të bërë. Pas hapjes së Qendrës Fluturo për Jetën, objektivi më i rëndësishëm i fondacionit është inaugurimi i Qendrës së Re Kombëtare Mjekësore të Zhvillimit për Fëmijë në 2 prill të vitit 2011. Fal donacioneve të bizneseve të ndryshme, qendra ngrihet në Tiranë, pranë liçenit të Farkës, në një truall prej 3000 metër katror në pronësitë të fondacionit. Qendra do të jetë një ndërtesë rreth 1500 metër katror me 3 kate dhe do të krijojë kushte bashkohore për trajtimin e përditshëm të më shumë se 100 fëmijëve, vlerësimin dhe diagnostikimin të më shumë se 1000 fëmijëve në vit. Qendra do të ketë ambiente të nevojshme për psikolog, logopedist, punonjës social, terapist, për të kryer terapi individuale dhe grupi, si dhe këshillime për prindrit. Qendra në ambientet e saj do të ketë palestrën dhe pishinën terapeutike. Qendra është konceptuar gjithashtu si një bërtham shkencore, ku specialistë të ndryshëm nga Shqipëria të kenë mundësinë të kryejnë kërkime shkencore në fushën e autizmit dhe zhvillimit të fëmijëve, duke patur në dispozicion si ambientet klinike, ashtu edhe ambientet e bibliotekës e të tjerë. Gjithashtu qendra, me sallën e saj të konferencave dhe seminareve, si dhe të ambienteve të tjera, do të zhvillojë programe trajnimi të specialistëve të ndryshëm dhe studentëve të fushës. E gjithë çfarë kemi ndërtuar deri më sot e kemi bërë së bashku. Fondacioni po implementon këtë projekt ambicioz, të vlerësuar edhe ndërkombëtarisht, me mbështetjen e donacioneve të bizneseve vendase dhe të huaja, si dhe me donacionet e mbrëmjeve gala të dy viteve të fundit. Mbrëmja e sotme do të na ndihmojë që bashkarisht të realizojmë me sukses këtë sfidë me qëllimin e përbashkët human, për të qenë sa më pranë çdo fëmijë që ka nevojë për dashuri dhe për kujdesje.